Zoti i madh e mësoi pejgamberin alayhis salam që thot Allahumma inni es'aluka hubbaka wa hubba men yuhibbuka wal amal alladhi yusiluni ila hubbik. Allahumma inni es'aluka hubbaka wa hubba men yuhibbuka wal amal alladhi yusiluni ila hubbik. Pasuaj shqipse na plase, merë shqip. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje që të fitoj dashurin tënde. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje që të më dush. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje dashurin tënde. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje që të më duash. O Allah, o Zot, më mundëso dashurin e atyre që të duan ty. O Allah, o Zot, më mundëso dashurin e atyre që ty të duan, pra ti dua unë ata dhe të më duan ata mua. O Allah, o Zot, më mundëso pun dhe vepra dhe sjellje që ma mundësojnë dashurin tënde. O Allah, o Zot, kërkoj për teje dashurin tënde, dashurin atyre që ti i do, dhe të më inspirosh për vepra dhe për pun që unë të arri dashurin tënde.